para që duhet të themë është Kosova asë njëherë gjatë historisë e saj nuk ka pas një geografi më të vogël, dhe më thonë historikisht, Kosova më vogël se sëtë s'ka qena sjerë. Kosova nësha nuk duhet të shumë një histori, po duke filluar që nga sundimi për andërisë Osmane, kur Kosova ka qenë vilajet. Dhe më thonë e ka pas një loj, po themin thoi za autonomie, një farlojve të qeverisje. Êshtë e vërtet që Porta e Lartë, qeveria Osmane, në atë ku e ka kryuar vilajetin e Kosovës, po me gjitha të vilajeti i Kosovës ka pas pasaj në ndarje, ka egzistu në forma tjera administrative në Sanxhaqe. Dhe në qofë se i hedhim një sy, një shikim, dhe më thonë se qëfar teritori ka përfshi dikur vilajeti i Kosovës, atër në del më shumë se dyher që ka pas ose që ka teritor Kosova e sotme. Vetëm gjatë vitit 1878 në Kongresin e Berlinit, vilajetit e Kosovës dikun i janë marë teritor gati sa Kosova e sot me 10.500 e sa kilometra katror. Dhe më thonë, sa konferencë paches që është bërë dhe ka trajtuar, se ka qenë pjesit trajtimit edhe që është shqiptare, janë reduktu ose janë cenu teritorit e tyre. Ideja e korrigjimit, ose ideja e ndarjes Kosovës, nuk është ideja e re. Kjo është ide, dhe më thonë që ka egzistu gjithmonë në qarqet e politikës serbe. Duke fillu që nga Naqertania, e cila ka pas pretendim që të pushtoj krahinat e tëra shqiptare, por për të minimizuar këtë problematiken për cilën për diskutojmë, në mbështetjet kushtetutës Serbis të 17 janarit 1947, Serbia, 7 fshatrat Karadakut, ja ka kaluar rrethit Preshevës, dhe atë fshatrat Stanec, Magjere, Debt, Peqen, Ranatot, Taravajk edhe Sefer.